Qa famëre na tuën, vetëm i baruar ke atje. Qesh, o, mos qesh tjere, byth qirë. Vetëm i baruar ke atje, o vla, kush të shikoj tu? Per O, qa vla, të kush të shikoj? shikoj tu? E, O, vla, kush të shikoj Qa? tu? Pse je si boli e be si, qa të them? Qa, budalishe. Am rref do ti mu tek për Po, teker byth po, qirë. po, te qi Mirë, modrën. po me t'ardhun kështu gjotë është i zëm qave kari. Me dalu të shik tu. Modrën unë te qi Gjotë. Gjotë është jere rob qim. Me t'ardhun të shi me të bëjt. Gjotë është Me të bëjt të stili kështu unë, shiko këtu. Shiko si. Po, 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 po. Ore, ta funje kështu ta edhe Sa të bash e byth qirë me dalu të shik këtu. Gjotë është, jam këtu me ty unë. Ka bëj kështu, fap nga poshtë, sa tulesh i ta fus qirë rob këtu, ç'do bësh, si do mbrohesh? Re, ti nuk di të rësh. Kështu jam mësuar ti të kapësh në tope. Si do mbrohesh? Ti shik kë kokë bolja këtu, po ti shek edhe ti këtu ka, sa se ike. Mbaj mend. Nis Jo, e pjell rob, shdi për jashtë, do më në Ku jeni astir? Re, ku, tregoj, ku jeni Po astir? doja unë aty. Ditë Po dil jashtë, o byth qirë, doja, thotë, po dile jashtë, do të shaj me rob, po dil jashtë. Një, Po pse të sa sa? një herë. E, E, O, pjell rob, dil ti po jashtë. fam. e mirë, vazhdo, jepi boj. Kapa me video me Po byth shpulla. qirë, po dil jashtë, o karë. Jepi E, boj, si jepi. po te kapa me video me shpulla, A, të ma shikoj. vetëm Ameri karin goj me video, a, man ju lutem. Mirë, mirë, A, ti man, shikojnë ju ku... lutem, vetëm jo me video. E, o shpulla. O shpula. Vetëm me video mos ma merrni karin goj, a, man ju lutem. E, kur të vish në Rodhës? Në Rodhës, kur Doj karin. Jo, jo, mos më merak. Po nuk ta fusha Nuk në vi në në Rodhës. det, edhe ta bëj kështu në det. Shi byth qiri, dika dhe stilin. A ke qenë për boks ti? Të shikoj ca jam, të shikoj nga afër. Betoj që nuk e qenë stërvitje për boks që dalim, se s'ndeshem me boksiera, unë Jam s'jam me kar. interesu më shumë për Kam stres. bërë edhe serviter për boks, për të tëra kam bërë. A, pa shumë, më fal, me rob shtëpie, po që për S'ka me fal, s'ka me të fal, s'ka me të Me fal. rob shtëpie më fal, po që se Të fal. Me rob fa, për kokë familjes, Po të shikova në njerë në afër të, nuk me mbaj dot. Po mirë, të i re, shifsha motrën tash me rob shtëpie. Un po të them, pa motrën. un po të them fali i shifsha rob. Çfarë do me të thënë më? No, po, në afër. Në afër të me thë se fal të as një shpulla të të as. No, Ta, një po as një shpulla. Një shpull të të as. Të dua ta O drejt që Hristo, kemat kështu. o Hristo, mos u fut në lojën e këtij që do të tall karin, po Po, s'ka po, un po gjë. të them. E, tal kari me mua i, por... Çi kë fill rob që akoma këtu poshtë. Ik ti e blut qirë ta mbyll zërin ty un kar. O Kristo. Gjoj sekond, kam shaj pari me rob shtëpie për kokë familjes, nuk e dija që bëje boks, si ka qenë kështu. E, s'ka problem pe boks, ka burni këtu. Po mendo, S'ka o, problem Buda, boks. Je me burr në po, mua, gjo të hajde. shirë, Unë mendova kështu me ti, më thash teke teke këpusun këtë. Tash Ku me pus, unë jam 100 kile, ore, 1 10 kile jam. Ku ta me kaps ti? Mirë, o vlla, nuk e dija, po të them fal. Ç'a do të bëj? Tani los ti, ti los. Me rob shtëpie për kokë të motrës jam të të kërku falje tamam, se di që bën boks, vdeksha. E lare, bro. Nëse jam tu të kërku, nëse jam tu tall karin, jam çuni më vdek motra. A do ma falësh dhe nuk çaj më. Shikoj këti tek profil, do të të tregoj. O vlla, a do ma falësh apo jo? Ore? Nuk ta fali unë, që me ka qenë nga familja, nga familja s'falet. Po mirë mor burr, edhe mund ka sha në familje tash, ç'a të bëj? Po, A do me vra? jo, nuk të vras. Unë dua të të raf. Të të Po raf. mirë. Okej, ç'a është më e ndershme për ty? Të më rrafësh, të fusësh dy shpulla apo po të kërkoj Po, falje një me shpull kështu për familja im, jo për tjera. Për një familja im. Nuk të vës në gojë këtu në gojë, nuk të Jo, jo, vës me rob familja shtëpie veç ime. për kokë vllajt, veç jo grusha se jam tu ik kështu për dhëmballë, veç më gjuj shpull E. nga e djathta. Ti tani be lojara këtu, po Për nuk ti, kokë motrës, për kokë motrës po Po bëra nuk e loja jam di. çuni me kurvë. e, po nuk e di me ku meresh, ku es, ku shes, O, vlla. qa bet. Nuk Me e rob di, shtëpie, nuk me jam rob unë me trimin e Shqipërisë. Po ti, O, vlla. ta qi Jo, motrë. Ti, ta qi motrë. E la. Gjo tash je burr, unë po të kërkoj falje, a je burr, a je pill, ç'a je? Po je burr, burri të fal mër burr, unë po të kërkoj falje, them gabim se nuk e dija që merreshe me boks. Thash, me nova me time, thash tek për tek e këpus të karin unë. Tash i ti ke bë boks. Pre nuk është, pre, pse boksi është Sekond, problemi? sekond, o Kristo, o Altea, sa e mirë sheke më vdeksha. Ik, Altea ik, ta flasim më vonë, es bithkir kjo. Ik pse ka Jo, jo, më bet me të. jo, me rob shtëpies, unë të qi lloj lloj stilesh, le ç'a thotë ky byth qir. Kari, mos më shaj më arë, kar. Ma lek të Altea, se që e ka gjithë kjo pill, drejt. Që ka Ti do s'ke pira. Re, ti ato κάνουμε αυτόν Αρτή. Liro. O, vllai, ika i minutu, ika i minutu se po më pret hekri. A do ma falësh apo jo, ti ke si njeri, po të bëj Të follow. fali unë, nuk të fali. O vlla, ngjo tash i qifsha motrën, po të bëj follow mër burr, do të shkruaj privat. Po deshe ma fal, po deshe mos ma fal. Unë të bëj follow të flasi në afër, të shikosh në afër, të me fal në afër. Për okay, Na, mirë, me ngjo tash. fal. Më jep llafin, ngjo tash, më jep fjalën si burrat. Nëse takohemi ball për ball. Po të thashëm fal betoj që s'do më gjush. Nuk të betojmë. Nuk Po di. tash i bi mos takoj unë, pra unë po të them se njeri do Pa vi do të problem, bëj pa problem. Bota është kështu, është i vogël bota. O Altea, çfarë je duke bërë herë? Qa, s'flet shqiptare kjo apo s'është shqiptare? Shqiptares, po nuk do të flas me ty. Ah, Ik, okay. ja të flasik me vonë, ik. O Altea, dil jashtë se kena ja 3000 veta live se s'du me të shajt këto, se që e ke gocë e mirë. O, o Kristo. Ka rob shtëpia më jep llafin si burra se kam 3000 veta që thojnë fale, fale, fale. Nëse do me më fale, vlla më fal. Nëse s'do më shaj, bëj ç'a dush edhe ti iki unë. Dhe unë nuk shaj, kacere na fiku mazi, unë nuk të shaj. Po qa pra? Betohem, nuk të shaj me. Të Po shaj mirë, pse ma ik uj. truri këtu. Po Kaca s'ke fajë kur të çava unë i pari dhe unë menova se thash, e di qa menova, ngjo tash, si funksionon Ti TikTok. akoma los, ti akoma los, po s'ka problem. Për këtë do të S'ka betohem që problem. s'jam të luj. E, s'ka problem. Ti Po, pa, los, për këtë- los, los, los këtu. Po Për këtë do të në njëherë nuk e di qa... Unë jam O, psikopat, na, kartele, këtu, jam psikopat, merë kokra, ta keqojmë qik. Ti los, të Dale shikoj. qa kokra shke se kam dhe unë si këto për depresion, që E, të shikojsh pa na... O vllai, E, lere vlaj edhe vlaj na, këtu janë. ja ro, o vlla, ma jep dorë me rob shtëpie se që kemi të dy me ilaçe, ma bëj halal. E, nuk ka problem unë, si jam më zmur. Motrës nuk shaj më, me rob shtëpie që kemi me ilaçe të dy. Kam problem, ta jam edhe Ngjo me tash, ilaçe. ngjo pak. Po ta Nuk them ta në herë fali fjalë. se, e, kur të Ngjo. shanë këtu familja, ajde të ma shikosh mua. Kur O, të vlla, shanë gjoj- të tet mamaj, e, mua re kush ma tho mamaja ishta një vespede. Unë kur ma shanë mama në shkolla, këtu, që kam bulizuar këtu, unë isa një herë edhe Rafa, jo Rafa, losim grus me 5 grekët. Edhe ti Po tani, them kur unë jam, ngjo e sekond më burr, shiko si funksionon. E. Shif, o Kristo, të themi që kur ti vllai e shan dikë, i bim qaf apo jo? nuk kam birë asnjëherë në qafë. Mirë, nuk e pirë asnjëherë, Asnjëherë ka, e bo. ngjo pak mor vllai, ngjo herë të flasim me radhë. Kur ti e shan dikë, kur e kupton që ke gabim edhe i kërkon falje, a do që ta falje i tjetri se e ke kuptuar që ke bë gabim? Po kam bërë shumë e madhe tani këtu për TikToku. Ngjo nuk tash, është ngjo shumë e pak. madhe. Shiko si funksionon TikToku. Tash unë shiko çfarë thash. Të pashën ty grek, thash ngjo tash ta them muhabetin tamam. Të pashën ty që rrin Greqi. Këta që rrin Greqi janë si bythqira, si frikacak. Thash unë ta shaj këtë karin unë ngridha audiencën. Do e shaj këtë. Kur mbi ky përballë t'ja fut 2-3 grushta thash, ti bëj video ta nxjerr në internet. Se unë se di që bën boksi. Tash ti bën boks, unë s'jam kart hajde ajak. Them falë vlla gabimi im, po deshem shaj, po deshem ma fal. A do të shash? Akoma los ti tani nuk Po e po të merr. betohem për kokë motrës se s'jam të lujt mër burr se unë po të betohem tamam. A do të më Taka. shash? Mirë, a do të më shash, më shaj ti mu. Ore, nuk unë s'jam këtu njeri. Nuk shaj. Pse të Po sa? atëherë, po atëherë më them fal mër Nuk burr. dua ta fali këtu. Dua ta shikojmë na afër, edhe të shikojmë ç'a do bëhet. Ke edhe ti njerëzit. A, Mos mane, jeni basta, tavolina gjota me shi. 4-5 veta. Edhe unë do jam me shokun neve të vete. Do shikojmë. Do shikojmë. Ngjo tash mër. Pa do burr. pes, do ma vras, do ma as kari. Vetëm me pistoleta Opa. ti mos me gjue, Po, gjota atje si- nuk ka gjota. problem. Me Ngjo re, pak, ngjo me pak, vllai, grusta, edhe thik të kes, Ngjo pak vllai. Me Tash gjallë. e kupton ti për shembull ti jesh me mu ball për ballë, se unë tash në herë me thën drejtën ç'është për thën maj në herë armë me veten. Me thën drejtën nga frika. Ti do vish mu. Po unë nga frika mund ta fusi të bëu, të vras S'ka të ty. problem. S'ka problem. Atje po, me ref ti, s'ka problem, mund të ardh. Re, s'kam. Ti që e ke karë me vërtet që e kemi Kar me ilaçe. vërtet jam, re, kar me vërtet. S'jam mirë në ato. Gjo, ma fa, unë po të kërkoj falje, po deshe ma fal, po deshe mos ma fal, po të bëj follow, do e kuptosh ditë tjetër që do të them fal edhe. Të shikojmë, të shikojmë. A do e lem Tales akoma ti, tales akoma të shikojmë, hajde. a do e lesh me kaq?